Zotit Trojan Ishani, të mbrojë pushtetuarën e Shqipërisë, duke ushtruar të drejtën e vetos kundrejt ligjit numër 9482, datë 3/4/2006, për legalizimin, urbanizimin dhe integrimin e ndërtime pa leje, i cili trajton në mënyrë të pabarabartë kategoritë të ndryshme të familjeve që kanë ndërtuar pa leje, sikundër dhe nuk krijon asnjë mekanizëm juridik për mbrojtjen e këtyre familjeve nga efektet e ligjit. Në datë 15 maj 2014, Kuvendi i Shqipërisë miratoi ligjin numër 9482 për legalizimin, urbanizimin dhe integrimin e ndërtimeve pa leje të ndryshuar. Ky ligj u miratua pa marrë parasysh qetësimet dhe kërkesat tona. Nëpërmjet letrave dhe takimeve i kërkuam Kuvendit të përfshinte në këtë ligj ndryshime që do të siguronin trajtimin e banesave në formë barake ku jetojnë rreth 1500 familje të komunitetit të rom dhe egjiptian, si dhe mbrojtje ligjore për të gjitha ato familje të cilat nuk legalizohen nga ligji dhe që rrjedhimisht streha e tyre kërcënohet me prishje. Për shkak se shqetësimet tona nuk u morën në konsiderat nga Kuvendi, ne ju drejtuam me një kërkesë presidentit të Republikës në datë 21 maj, që të ushtrojë detyrën e tij kushtetuese dhe të kthejë mbrapsht ligjin e legalizimeve me qëllim krijimin e mundësisë për shërbimin e rekomandimeve tona nga Kuvendi, në respekt të së drejtës tonë për të trajtuar në mënyrë të barabartë. Sot po dorëzojmë pranë presidentit një peticion të firmosur nga 6000 qytetarë të Republikës së Shqipërisë, të cilët mbështesin shqetësimet tona lidhur me ligjin. Gjithashtu i kërkojmë presidentit një takim për të sqaruar më nga afër shqetësimin ton, për t'i prezantuar rreziqet që urbanosen familjeve rome egjiptiane, të cilët jetojnë në baraka, të ndërtuara pranë zonave informale dhe për t'i bërë me dije se nuk ekzistojnë siguri ligjore në mbrojtje të këtyre familjeve nga dëpimet e detyrueshme, duke garantuar strehim alternativ dhe të përshtatshëm. Ne jemi qytetarë të Republikës së Shqipërisë, ndaj dhe duhet të gëzojmë të njëjtat të drejta. Nuk mund të jemi europian të mirë dhe madje nuk e meritojmë integrimin në BE, në qoftë se klasa politike dhe institucionet përgjegjëse vazhdojnë të neglizhojnë shqetësimet e shtresave më të varfra dhe më të pambrojtura të shoqërisë. Besojmë se është në të mirë dhe dignitetin e të gjithëve që të arrim të ndërtojmë një shtet demokratik që respekton edhe mendimin e më të dobët. Demokracia që synojmë prej vitesh nuk mund të arrihet përmes përjashtimit, por përfshirjes dhe përfaqësimit dinjitos të të gjitha grupeve shoqërore, pavarësisht kapitalit të tyre ekonomik, identitetit kulturor apo dhe pamjes së jashtë. Të gjendur përballë indiferencës dhe përjashtimit, i bëjmë thirrje publike sot presidentit të marrë parasysh kërkesat tona.